pasi i blokoi për 3 vjet hetimin e dosjes 184. Prokuroria e krimeve të rënda ka hequr dorë nga hetimi i saj duke vendosur në fshehtësi mos kompetencën. Heqja dorë nga hetimi prej prokurisë së krimeve të rënda është skenari që i siguron paprekshmëri Edi Ramës, Damian Gjiknurit, Pierin Dreut, Ulsi Manjës, Arben Keshit, Dionis Imerajt, Valbona Sakos dhe gjithë bandës së partisë në pushtet të kapur në flagrancë në përgjimet lishme të vetë prokurorisë. Heqja dorë nga hetimi dhe kalimi i dosjes në prokurinë e Dibrës me urgjencë dhe në fshehtësi në prag të ngritjes së strukturës posaçme antikorrupsion, njohur si SPAKU, është qartësisht shmangja e kalimit të kësaj dosje për hetim në SPAK. Mbyllja e dosjes 184, duke e varrosur atë në Dibër, larg vëmendjes së opinionit publik, nuk ka për ta shpëtuar Edi Ramën nga përgjegjësia e tij direkte për vjedhjen e zgjedhjeve. Edi Rama mund të ketë hequr qafe për një kohë caktuar SPAK-un, por ai nuk mund të heqë dot qafe shqiptarët, shumica e cilëve kërkojnë largimin e tij të menjëhershëm.